Krye diplomati serbi Vica Dacic me të kthyer nga vizita në vendet aziatike që cilësojnë proruse, i është përgjigjur Blerin Velës, shefit të stafit të presidencës së Kosovës, i cili tha se Serbia po e shkel marrëveshjen e orit. Dacic ka thënë se këto vende i kanë pohuar se nuk do ta ndryshojnë qëndrimin për mosnjohjen e Kosovës. Serbia po i jep shenja perëndimit që nuk është në një vijë me politikën e jashtme të Kremlinit. Ministri i jashtëm serbi Vica Dacic ka vizituar tre vendet e Azisë Qendrore të cilat janë në ndikimin rus, duke çuar mesazhe që janë në kundërshtim me marrëveshjen e orit. Blerim Vela, shefi i kabinetit të presidentes së Kosovës, Vjosa Osmani, përmes një postimi në Twitter të shtunën, ka deklaruar se qëllimi i Beogradit është të pengojë antarësimin e Kosovës në organizatën ndërkombëtare, diçka që është në kundërshtim me planin evropian për dialogun Kosovë-Serbi, ku Beogradi zotohet që nuk e pengon Kosovën që të antarësohet në organizatën ndërkombëtare.